Lopa me kome veç nër 3000 euro, s'ki, që ato në fund të komplet 3300 euro. Ky vllavi i ka të një 10 bika që i shet, dikun i merr 10.000 euro, 10.000 euro shko pu në ku dush së një qetë. I rivi ma qef ka me shku në Gjermania, në Zvicër, ka pa marrë parasysh dikun me punu, si më marrë me blegtorit veta. Për gratë që tash Sefoja, bili ka njerë, pa thonë ma mirë me pas kon grue. Sefoja për gra. Në atëherë nuk kem shkru me gratë huja, nuk kem shkru, as kem fol, as gratë folin me djem të huj, me njerëz të huj. Një imizatet me një gruet ku i shijes në pas të folja e ljo dhe kem gërmu skryti, e baca dhe kem hecën tashti. Folin me gratë huja, folin me vojzat huja, e tash çka pa di gjone, zëra dhe dashuria ma e madhe, çka pa di gjone, që të pa shkatërrohen njerëzit. Miqtë e mi dashur, përshëndetje prej meje Lauretës. Na sot terrenin e kemi në fshatin Barë të komunës së Malishevës. Kemi me taku një banor të këtij fshati, i cili quhet Aki Berisha, e ka me na fol pak më shumë për jetesën në këtë fshat, edhe me çka merret edhe qysh janë braktis me të madhe fshatrat kosovare. Hajdeni shkojmë ta takojmë bacën Haki. Baca Haki, si je? Që mirë, ju? A je mirë? Si po kalon? Ju? Puna mor. Mor po, faleminderit. Qysh po kalon i nderuar? Mirë, mirë, mirë. Rahat shnosh me shnet. Mirë, mirë, po kalojmë, po kalojmë, po kalojmë. Ju? Valla edhe na që A po luaj si po kaloni? Mirë, mirë, se s'ke që shtu herë me një fshat, herë me një vend. E, po, puna. Për shëtitëm krejt Kosovë. Puna, puna. Ti, sa vjeçar je, me ça merresh? Unë jam 60 vjeçar, jam marrë te si vjet, jam marrë me ndërtim, me fasada, me lymje, që së, tash si vjet jam tu u marrë me bujqësi, me lopë, qëtu, tu rujt lopët, tu punu tokën, fushën, qështu. E qysh po të ecë, bacë? Mirë, mirë, nuk o keq. Do më thonë merresh ki blegtori, po. kryesisht lopë, sa lopë i keni jo familja? Po i kem dikon një 27. 27 lopë. Po. Edhe vetë po kujdeseni, po, a të po. ndihmon dikush a? Ja, vllavi më ndihmon, një dy nipa të vogël ka njëherë qështu kur të kanë kohë, për më ndihmojnë, për ndryshe janë në shkollë ata, kur të vinë për shkollë më ndihmojnë edhe ata. Nuk pritojnë, do më Ja, s'pritojnë, ja, ja, s'pritojnë. Po, shyqyr se tek e fundit sot po, ka ndryshu kohët, po, edhe po largohen njerëz po. fatkeqësisht prej punëve të bujqësisë po. e blegtorisë, Po po më vjen mirë që edhe nipat po ta ngjitkan ashtu dorën po, edhe... Ja, janë papritushëm, po, po. Baca po na fol pak ma shumë për jetën në fshatin Bardh këtu. Jeta në fshatin Bardh ka qenë shumë jetë e mirë, është fshat i mirë, është fshat i pasën, malor, me ujna, ka ujna në çdo luginë, ka ujna, uj ka boll, toka nuk është e dobët, është e mirë, po e kanë braktis njerëzit fshatin. Dikon një 50 apo 60% e kanë braktis, janë mbyllë shpijat, mshel, janë shumë pak njerëz ka. E pse po menon bacë se për shembull nuk është fshati i parë që është kaq shumë i braktisur. Shumë fshatra në Kosovë kanë mejt, domethënë si mos ma keq. Po po, po na jemi kon, jemi marrë, jemi marrë me bujqësi shumë jemi marrë, besa dikush a kon gurbet e tash, që ata shka janë kon gurbet ma herët i kanë marrë edhe fëmin me veti e krejt familjen, i kanë mbyllë shpijat edhe janë shkuar. Për një jetë ma të mirë, pa thujnë qështu. E ti vetë a je konë najherë në mërgim? Po, jem konë, pit 95-ës, 8, 99-ën, jem konë në Sloveni. 99-ën, jem marrë në shpi, mi konë atëherë me viza, jemi konë, më kanë nalën serbt në Suboticë, më kanë nalë, më kanë zdryp prej autobusit, më kanë burgos, 17 ditë kum nejtë në burg të Suboticës, mas 17 dite, më kanë pru në Prishtinë, Prishtina me gjykatësin e Suharekës kanë bisedu në telefon, atë që kanë bo nuk i di unë atë punë, mi kanë pre dënim 6 muj dit, burg, 6 muj dit, më kanë çu në Smrekovnicë, Prej Smrekovnicës tani i kom pas vllaznin atëherë jemi kom bashkë, tash nëse jemi pjesëtuar, kanë zonë një avokat, a ka një avokat i Prizrenit, një Azer Duja, a ka tash a dek i ndjeri, edhe me avokatin e avokati i Prizrenit, me gjykatësin e, e Suharekës, a ka Izbeglic, e Kroacijës, a Serbijës, nuk e di që a ka. Mm, mi kanë marrë 6.000 marka vllavi jau ka dhonë, edhe më kanë nxjerrë, do me thonë një javë pa i ra, pa i ra nata, jem dalë pi burgit Smrekovnicës. E qysh i kujton baca ato A i kujtoj tmerr, i kujtoj ato, ato kohën i kujtoj tmerr, ato që janë kon për mu janë kon tmerr. Që nuk ka besu kush që që ku, që, që ku me dalë pi burgit, në Suboticë, ku më kanë nalë 17 ditë që ku më qëndru atje, unë e di veç çfarë burgi, çfarë tmerri e kon, tani edhe këtu në Prishtinë, Prishtinë ku jem ardhë, unë e thash një herë për herë veç pa dojnë më më likvidu. E më kanë marrë, i në kanë gjashtë policë, i në kanë me kompanjol, më kanë çu në Smrekovnicë. Kur jem shku në Smrekovnicë, më kanë, m'i kanë marrë ato sene që i kom pas, m'i kanë marrë edhe më kanë çu, më kanë çu në tamon në atë burgun e me thonë i lirimit, nuk ka kon burg i lirimit, a kon pak si i mbyllën ai. I te i bojke njeri një muj e gjysë, a kon pak i mbyllën ai burg. I mbyllët. Domethonë, keni, jeni maltretu shumë ato. Po, po, shumë, shumë. Çka saktësisht ju ka ndodhur për njerëz që s'e dinë? Në Smrekovnicë, në Smrekovnicë nuk më kanë rra, nuk më kanë rra, në Prishtinë po, në Prishtinë po, po unë jam edhe i rrahun edhe, edhe, edhe të 95-ën jam i rrahun këtu në Suharekë pi stacionit policisë, atëherë janë konë, saksisht serbë janë konë, Dhe atëherë sikur që e dini dikush, ti ndoshta s'e ma men, po dikush më i vjetër e din rrethonat qysh jon konë. Jon ardhë në shpi më kanë marrë, unë në shpi nuk kom qëndru, kom ik, a shku baba e lajmëruan, i kanë thonë babës, nëse nuk paraqitet Hakia nesër, kemi ja marrë fëmin, m'ja pru në stacion policisë. Edhe të nesërit mëngjes jam shku unë, jam paraqit aty, më kanë rreh. Masanej pas dite pak para akshamit më kanë pru me niva, atëherë janë konë do niva, lada, ju thëshin ata policia i kanë pas. Më kanë pru te shpia, më kanë lanë, jam shku te mjeki, jam mjeku, qështu. Ka shumë përjetime, domethonë. Valla, po, po, tmerr. Po jo veç unë, po unë muj me thonë, fshati jonë, fshati jonë dikun 50 apo 60, ndoshta është i rrehen prej shkive, prej serbve. Para lufte o fjala, 95, 93, 94, janë të rrehen 60% janë të rrehen, maltretun. Pote e s'pote u duke me dorzu. Kush s'kish u rrehke. Përjetime shumë t'rona, po baca, a, po. ke, çfarë gjurmë kanë lanë n'jetën tane ato? A ke pos problem, masanejna prej atyne momenteve? Ato? Po, po, normal, që atëherë, atëherë pi Subotice kum pos pak problem, mm -hmm. tani jam përmisu ka pak, ka pak, qështu edhe i kum qitë anësh edhe i kum, i kum la ato, ato, ato tmerre. Nuk jau tregoj fëmijëve, as vllaznive, as kërkuj, s'i kum tregu ato senet, jekijet e, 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 e këqija nuk jau tregoj fort edhe i qes pak mas, i hupi pak. Bash i fort edhe po, vazhdon po, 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 jeta vazhdon. Kanë thonë gjithmonë që jeta vazhdon. Jeta vazhdon, ama kanjëherë do sene që të që ndodhin, lanë gjurmë shumë të mdhaja në jetën. Lanë, lanë. Qa kemi Baca, kena po vazhdojna pak edhe pi kshyrim edhe lopë, ti i ki domethonë 27 lopa. Po, po, me gjithë, me gjithë vllasit, po, mija të qenë krejt, po, po. Po, i kemi një 27. A po ko, a është profitabil? Me, me, a, a po ko fitim? Po i po, ka fitim, qysh nuk ka fitim, se ka fitim, shembull, ky vllavi i ka, i ka që tash një 10 bika që i shet, ata të vogël janë dikun 250 kila të poshtë, ndoshta ma të vogël ka, po dikun i merr 10.000 euro, 10.000 euro shko po në ku dush se një qetë. A ndoshta edhe ma shumë ka, po unë po thom që Qa, që di, e s'un i fiton 10.000 euro me punu dhe dikush kësaj të pari s'un i qet. Po dhe jashtë nuk pjo jesin ma shumë. Unë e kom djalin në Sloveni, po lekështu, lekështu, edhe atje lekështu. Fëmija, banesa, kiri, tana obligimet, sigurimi, kur ta llogarish nuk ju jet ma tepër, as atje kurgjo. E ka fitim kështu bile n'shpi tonë jem. E një bik për shembull ose një lopë, sa po shkon baca ke? Po tash lopa, lopa me kome veç sukur, sukur qëtu që janë shembull, nër 3.000 euro s'ki, po që 2.700 euro është maksimumi i saj. Po, apet është një çmim, dikujt i duket i, i lartë, dikujt i ja, ja, qyre, nuk është tash edhe i lartë, nuk është me konë lopa mirë, nuk është çmimi i lartë, Se unë e di, unë e di që që ato në fund e kom ble 3300 euro. 3300 Po, që ato në fund. Me gjithë veç e kom ble, 3300 euro kom ble. Do me thënë, po të batë, po. për shembull tash ka ndryshu konat, ma herët normal janë merr njerëzit shumë me bujqësi, me blegtori, po, po tash baca, baca Haki, janë largu njerëz pra, pak prej... Po janë largu se tash ti pa dojnë standardi pa thojnë ma i mirë, edhe pa pritojnë tash ti me më bon, jo p'i vje era plehit, jo p'i vje era lopës, Po pritojnë të rritë më marrë më shumë, po pritojnë më marrë me ta. I rivi ma qef ka me shku në Gjermani, në Zvicër, ka pa marrë parasysh dikun me punu, si më marrë me blegtorit veta, më marrë me shpit vetë. Na baca Haki folëm pak edhe për braktisjen e fshatrave, do me thonë, po. shumica e në shku në mërgim. E Allah, po në fshatin tonë shumë jenë shku, shumë jenë shku, shumë. Se fshati jonë ka pas njerëz, ka pas rini, ka pas pleqni, ka pas tanat. E tashti jo, pak, pak njerëz ka, shumë pak, kanë met pak. Ma the ma herët parafillor veç një nxanës e hi, si vjetë. E kom dëgju, nuk, nuk e di sakt, po sipas fjalëve, fjalëve që më kanë thonë, një a ka parashkollor, edhe ato e kanë lanë për vitin, vitin e ardhshëm ndoshta bohen 2 a 3. 2 a 3, do me po, thënë, ndoshta bohen, po. tash paramendon një klasë me 2-3 veta. E, po që. Me një nxënës. Po së shpejt, së shpejti ka më mbyllë edhe shkolla këtu tash. Fjalë pa ndëgjoj që mi mbajtën kumbët e autobusi, mi qunë Bëllanicë, fshatit tonë, fshatit në Guncate, shka janë fshatrat përreth, mi tubu dikon me një fshat, ma në qendër dikon edhe me vazhdu mësimin. Unë e kom qëtu djalin drejtor, e kom, po ai po banon tash në Malishevë, Nuk, nuk jam në rrjedha fort, a di me pyet për shkollën, për shkollën, po sipas dhanave qështu po foli. Boll është e dhemshme. Po qështu e dhemshme që une, une tashti djali më ka shku në Malishevë. Edhe ai tjetri është në Slloveni. Une, do me thonë munin tem qa kom bon me vllazni e qa kom bon. Nuk pa foli baba, s'a konë gurbet, as baba, s'a konë gurbet, kurrë se a konë i vetëm. Arritje time, a konë i vetëm, po a met gjallë me bujqësi. E, do me thonë muni i, i joni i vllaznive, qa kemi punuan, qa kemi fituan, te që tash, qëtu 60 vjetë, ka me met batal, qështu ka me met, therë. Edhe ka me ardhe sa pi që bo a ki nipi jem, nuk e di nas, ko ka, ko ka tokën e vetë. Tokën e familjarë, se tash ti përveç që s'po dojnë me punu tokën, as nuk po enden me një Jo, nuk enden, nuk enden se tash që djali qëtu ke me kerr, shembull erdh, mhm. erdh qëtu, erdh te shpia, erdh që tash ti, 5 minuta, 10 minuta, sa ka nejtë nuk e di, edhe tash, veç kur ta thirri, hajde, se gati që edhe pritojnë edhe me ardhë pi Malisheve, ata thmija i thirrin telefon, hajde merr na gjysh, Vinë ka një herë qështu, dhe një javë as shkon, vinë shpesh tash, po mu po më doket larg. Mu po më doket larg. Po se ma herët për shembull po. janë kon ato familjet e mdhaja. Po na jemi kon 40 ke 38 antarë kur jemi pjestu me vllazën. Jemi kon familje e madhe. A kon shëreti, a kon marifeti, a kon E kem pas sikur fshatarë që i kanë pas odat përpara, në oda na rrishëm na burrat, verë e dimën kur kishëm kohë dhe drekën e darkën i hëngshëm n'odë, në shpi atje s'kishëm ku me shku pi grave, pi fmive, kallaballak. E në odë kemi nejt, a kon shëret, vishin kojshia, dimnit bike borë, u kallke zjami, vishin, pishin çaj, lujshëm letra, a kon marifet përpara. Tashti s'vje kërkush, që ti në rrugë më të po dikush, A ta bon me dorë, a s'ta bon hiç edhe hec, në punë të vet secili. E pse po menon baca Haki që ka ndryshu kaq shumë stari? Ndryshun se dulën njerëzit jashtë e pon e munën sistemin e Evropës e munën edhe kanë bo secili ka pak rregull që që zotit Tashti pa rrinë qaty me familjet veta, përpara, a kon jetë e keqe, jetë e dobët a kon. S'kan pas njerëzit, minzi kanë prit mu tubu dikun me nejt me bo një neje, sikur tash në shkollë që pa shkojnë nxonësat, atëherë në oda, nëpër oda, me marrë naj fjalë, naj mësim me marrë pi pleqve. E tash, ato, ato kalun, ato kohna, ato kalun. Kalun, u harrun, tash u harrun. Oda që ma herët janë konë full me njerëz, sot nuk i Sot nuk ka, unë, unë e kam odën qaty, ato odën e bashkallakit e kanë, e ka prish vllavi i ka ra, e kam odën qaty. Muj me thonë që vjet dimnit s'e kom dhez asnjëherë zjamin, par vjet e kom dhez dy herë, si vjet hala dimni s'erdh, besoj që boa kisën edhe e zehet, se s'vje kërkush me nejtë një Kur vjen një mik, hajde him qëtu në salon, edhe kësi të vjen, se qysh e kini passwordin, thu ti që e kom thirrën e mu ma kallzu telefonin ai mue, e me fol me telefon, me lu me telefon. Nuk ka ardhë me bo një llaf me mue. E unë me to mi, mi kojt dhe derte, po në telefon mi një. Rri një orë e pi një kafe dhe quhet shkon, çfarë? Kanë ardhë njerëzit, kanë ardhë nipat, kanë ardhë dajt, me ka dy net, me ka tri net kanë nejt. Aj, kemi pas një nip Pagarushës, a ko nip i vjetër, një Hasan, Hasan Dukulli Pagarushës, Hasan Kryeziu, ai kur vike një javë rrike, një javë rrike. Po, tashti, kush nuk vjen. Ja, ma çfarë, ja, ma çfarë. Ke pas dhe nipa pleq që vishin, tash për djo, u qëshin, preshin pulat, i zishin gjelat, vetë, as ju theke kurgjo, as e që. Që aty për që aty, si dilshëm jashtë, e shekeve që ju lyke, që kap, kap, ja i s'ke krytë. Tani s'kish qare pa nejtë edhe aj. Po. E sot? Ja, ma sot. Po sot si që... Si që sot ka tash gati çdo shpi ka mish boll, kanë tana senet boll, jenë ballakin tana senet, po. Ama nuk është se dashni. Dashni s'ka. Dashni s'ka, s'ka shëret mo. S'ka. E ba sa menon që ka me ardhë një kohë që kanë me u rikthy prapë. Kur? Kur s'ka me ardhë kohë që kanë me u rikthy, po kanë me hup. Kanë me hup krejt. Djali si t'i merr fëmin, këta nipat vinë, fëmija tyne kurrë nuk vinë. Kurrë s'vinë. Jo, unë pa foli veç për temin, po përgjithësi. Përgjithësi pa foli. Po. Po ata çka janë shkuën ma herët ata fëmija ty, nipat e tyne, fëmija tyne, do s'e dinë as gjuhën po aki. Unë i kom do daj që t'jenë pej. Ata fëmija ty, djemt e tyne, fëmija vinë, nipat s'vinë, mesat s'vinë. Çka tani? Po... Çka? Mërgimi, për shembull. Po mërgimi nuk u i mirë kurrë, po pa qare, për një jetë ma të mirë, për një standard, për një jetë ma të mirë, pa ngaj njerëzit. Po edhe me, edhe me qëndru krejt që ata njerëz që tu, shka janë, s'ka, s'ka perspektivë, s'ka. S'ka, qysh me mjetë gjallë. Kanë shku njerëzit, a me të qitet gjallë. S'ka. Nuk qitet gjallë po thu me tokë, po nëse e punon, pa po nëse, tokën, po shumë në rregull, po nëse e punon, po tash mu kthy krejt që ata nuk ka për tonë. Nuk ka për tonë. Jo, mu kthy krejt jo, se për shembull secili tash po vazhdon jetën e vet. Po. Po edhe qështu bacë me të madhe. E, Allah, qështu me të madhe, qështu për me të madhe i ka fajet qeveria. Qeveria. A, bas na myti. Ti ja pishe. Në parlament rrihen, në parlament qesin gaz lotsjellës. Unë nuk e di tani, çka thojnë ata për neve, unë kur shembull boj fjalë me një kojshi, pa më parasysh, me një katunora, me dikon, Çka kanë me më thonë ata mu kurse vetë me, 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 me fakultete, me, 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 me parlament aty rrihen nër veti rrokën, e çka kanë me thonë tani ata për neve, për katunar, për fshatar, që i kem dikush ka 7 vjetë shkollë, dikush 8, dikush 4, dikush... Dikush s'ka heqe. Dikush s'ka heqe, dikush e ka të mesme, dikush pak ka me fakulteta nëpër fshatra, pak ka. Edhe ata shajnë me fakulteta, ata pa shkojnë rreth qyteteve, dikon, pe braktisin fshatin. E shumë mirë, atje po, po, po rrehen, po, po, po ofendohen me njëri po. tjetrin, ça pritet tani mas tani? Jo, s'pritet kurgja. Për ditë rrymën të hypun e paguj rrymën, e paguj rrymën 5 herë në mujt, t'ardhna s'kom kërka, e paguj rrymën, senet duhet, pa marrë parasysh se ai që është atje me rrogë i merr 2000 euro, si unë që s'marr hiç. Mhm. Njëjtën, shpenzimet i kem njëjtë. Shumë shumë problem baka. Është problem, është, është problem. Po edhe, edhe po rriten për ditë çmimet, rrit rrymën, rrit Tana senet po rriten. Çmimet e ushqimeve. Krejt ushqimeve, krejt higjienja, krejt po rritet. Na dikush që s'ka të ardhna, çka me bo? Edhe qëto lopë mos mi mojtë, çka me bo? Na qysh me met gjallë tani? Edhe këto lopë për mi ble, dohen pare, se kushtojnë. Po i duhet pare, po i blejmë një herë, tani bohen vjetat e i po, shesim ka po, pak parë pare. Mu bo idare, mu qarkullu. Ama për m'ja nis dika? Ja, për m'ja nis o problem, o problem. Që tash, unë nuk kom shumë qaq ljo, po ky vllavi, as s'i ka nimu për një shtallë qeveria, diçka m'i dhonë, shembull me kontribu, edhe mu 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 m'nimu mu ma maru një shtallë, mu m'nimu edhe unë i moj 20-30 fryma, 50 frymë i moj. Se i këshyri hala, i kom nipat pak që të m'nimojnë, i këshyri i moj 4-50 frymë lope, E shes në i veç, e shes tamlin e, qëtë po, tash me, me kontributin tem unë s'muj. A keni apliku, baca Haki? Jo, s'kom apliku, se ka apliku vllavi s'i ka ndihmu kurgjo, e ka maru vetë, e ka maru. Nuk e ka maru atë standarte që, sikur, sikur që, që i lyp, po, i ka maru për, për veti, i ka maru mirë, i ka maru. I ka maru. Tash, s'ki çka. E, unë me apliku me, me 4-5 frymë, mu s'ma marojnë. Po shembull më, me ko që më ndihmon, e kisha maru, i kisha majtë 20-30 frymë lope, po, pse nuk i majtë. Pse ma, ishim ka boll, tash tu ka mbet batal, njerëzit kanë kan shku, kanë dalë jashtë, veç a munësh me punu, se pa japin boll, pa japin. Pa japin pa pare, pa kurgjë. Ha? A i shitni produktet e qumështit, apo veç po, për vete i keni? Unë për vete. Unë valla i rrallë unë e shes, se ky vllavi e dërzet amlin. Unë e rrallë. E sa po shkon litra e qumështit? Shkon 45, 50 që të pari. Për firma, nështë për, për ma të po, mdhoja. Po, dhe, po. Po. E sa janë Sa ja vlen bacë në vitin 2025 u merr me lop, me bujqësi, me blegtori? Sa ja vlen? Po ja vlen, ja vlen ma mirë me mu marrë me bujqësi, si me shku mi bon rraktarllak që thojnë fjalë katonar që dikojnë atje në perëndim. Edhe atje nuk t'jep kërkush pare pa kurgjo, pa punu. Ai një shoq që kom që atje të Kliqinës, Pejës, prom fola në telefon, i këqyrë do kuval në Gjermoni. Mm 70 copa kuval, tha i këqyri. Edhe atje duhet me këqyrë, ja kuval, ja lopë, ja duhet me shku me hi n'kanal, ja diçka duhet me punu edhe atje. E pse pas kula mujnë ka shumë njerëz me shku në mërgim sipas teje? E, si, me doli jashtë edhe nështë apo si pa, që i presin atje me jo, lame. Jo, sipas meje, sipas meje, mm -hmm. është puna, është puna sigurimi. Pi siguron fëmin. Fëmin sigurimi o ma i mirë. Jetën, po. Jeta ma mirë, sigurimi pi siguron fëmin. Edhe për një jetë ma të mirë atje. Besa bes tani, besa bes tani edhe gratë pa bojnë ma sefo atje nashta e. Pa lakmojnë edhe ato e. Krejt qaty o qëllimi. Krejt qaty. Një herë një bacë tha, po dalin shehër, tha, krejt se gratë pa Prishtinë, tha. Po, ne s'po mujmë me thonë këtu para kamerës, po gati edhe, edhe, edhe një 50% që edhe, edhe gratë që këj filonja, qyre ish bo sikur zoj, filonja erdh, në pantolla, ish bo sikur zoj. Tani hec edhe ti. Po, qashtu. Edhe qështu po thu po dalin më. Po, normal, po, normal. Po, one mos i keni lodh pak si shumë gratë knena. Valla, jo, bre. Jo, se tash nuk ka, përpora, përpora nona jem, ti e din është tash ka u djepi, e ka marrë djepin me lulak, me thmin krye, e kina shku te shkolla, ki marrë atë atje. Djepin krye, kina shku, kina korr. Tash ti s'shko kush me korr, edhe shoqja jam e kam rrinjeto, që kina korr këllëma, që ju gron, se grunin me ku mbaj, e me mbledh pasul. Tash ti nuk shko kush as me mbledh pasul, as me korr këllëma, i kanë bo mjetet që unë, kjo është e jonja krejt. Po. Kursat i kem traktorit, i kem ka dy, dy traktora, tre traktora, i kem i ngjesëm kursat e kositëm, grebujat, vjen presa lidh, i qojmë dujt i palojmë, gratë s'i prekin. Për gratë që tash sefoja, bili ka njerë, pa po thomë, ma mirë me pas kanë grue. Sefoja për gra. Po. Tash edhe gratë po punojnë. Pa i punojnë ato punë të veta, kanë edhe ato punë, kanë. Jo, dhe edhe punë tjera për shembull apo po, kanë. Po, që ja, po punojnë se që unë edhe rejen e kom në arsim punën. Ah, që po, e ka, e ka të kryme matem, matematikën, edhe, edhe aja punon në arsim, punojnë edhe gratë, pa punojnë. E që ki raportin me renë, bacë? E, me reja i kom, me raportet i kom dy re. A ki vajza ti vetë? Po dy i kom vajza, unë dy aty i kom martune, një në Itali, një në Gjermani. Po më të kallzu se e re, unë i kom raportet me reja ma mirë si me djem. Po vallaj. Për i me, a? Po, po shë zotën. Po, pasha Zotin, edhe me djemë si kom raporte po, qia, po, ma kanë hatrin. Po, vëlla. I ki rejat e mira. Mira, i kam dyja të kam. E ça i kishe thonë prej qësoj video rejave tua? A, rejat mia. Inshallah nuk ndryshojnë. Inshallah nuk ndryshojnë, edhe nëse plakna nuk ndryshojnë. Unë u plaka, po edhe nëse plakna ma, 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 ma shumë e më bo pak ma, ma i lodhun ma sene, inshallah s'e ndryshojnë. Po me nusen, qysh e ki raportet? Nuk e kam keq me nusen, mirë i kam, mirë i kam raportet, po Besbelli, tani kur po boshin fëmija, nipat e mesat, pangojshin mas nipa dhe mas mesa ma fort. Ka harru tash pak ja, ty, a? Pak, pak më ka lanë është pak se pleqnia. Që sa vite je me nusën tonë ti? Që 40. 40 vjetë. I kina bon Shëngjergji që ka shku, i kina bon 40 vjetë me nusën tonë. 40 vjet qysh i kujton po. ti ato vjet. Se për shembull, 40 vjet janë kogja të mëdha. Nuk i kujtoj t'mira hiç ato vjet se gurbet jem bo. Edhe ka bo vaki 7 muj, 6 muj, 4 muj, 3 muj s'jom ardhë hiç shpi. Para 6 mujve, 7 mujve gati s'jom ardhë hiç, s'i kom pa as fmijën e mi, as prindët e mi, as kërkon s'i kom pa, kom nejt atje, kem la tesha vet, kem bo bukë vet, tana senet i kem bo vet atje në gurbet. Kur a ardhë nakush naj kojshia, naj katunara, thojke kom pa babën tonë në Malishevë, se në Nara, kur që dhet ditë a dy javë. Hej, që dhet ditë që mund më bo gjithçka. E tash ti, tash me qita telefona miro. Për ditë folin, për natë, për ditë, kur dojnë, kur të kanë kohë folin, miro. Shihen kamerët, tanë sen. Atëherë s'kem pa kërkon, as s'kem ni kurgjo, veç kur jem ardhë shpi. Mu qaj djali që tash punon drejtor, ai e kish pas thy kamën, që atëherë pak para lufte, e kish pas thy kamën, unë e tej që jem ardhë shpi s'e kum ditë. Je, fal, fal, lere. S'e kum ditë që e ka thy kamën. Kur jem ardhë shpi e kum pa në shtaga, thash, e ti që ki tha, e kum thy kamën. Se s'kem ditë atëherë përpara, s'kem pas Me çka mu marrë vesh? Tash ti ka ndryshu. Ka ndryshu senet, po tash edhe... Gjithçka, mundesh me marrë vesh prej telefonit. Po, po edhe tash ti jenë dalë kerret, atëherë ma pak ka pas kerre. Mhm. Tash djali që tash a konë, kanë pas një vikend atje, a ardhën për 8 orë, pi Slovenia a ardhë, me kerr. Atëherë, jemi dalë, jemi hypë në tren, te orë treni, një natë, dy ditë gati i bëshëm me tren të i vishëm Në Fushë Kosovë, një orë, në këshëm hypshëm atje, një në ditës në Fushë Kosovë, te i vikin ai autobus, në këshëm shpi, një natë e një ditë, 24 orë, tash për 8 orë pa vjen, tash me pas naj sen vjen dakik njeri. Janë shtru, Ani kerret mira, po, e me qëtë rrugë, po, me qëtë rrugë, qeveria ka bon pak, pak punë të mirë ka bo me qëtë rrugë, po, se për me tjetër sen, nuk ka bo kurgjo. Se deshta me ndërlidh pak edhe te pjesa që ti me nusën tonë e ki shumë vjet bashkë. Po. E tash ti po ndohen prej një A, ja, s'e kem vjet mu do hiç. Jo, ishalla ju s'ndoheni ja, kurrë. Ja, ja, s'e kem vjet. Po njerëz që po ndohen për një fjalë goje, baca. E, po. Çfarë mesazhi ja kishe dhënë çifteve të reja sot? Janë shtu shumë. Po nuk pa di, unë s'kam shkollë të kryme 8 vjet. 8 vjeçaren e kam po. Keni përvojë kogja të madhe jetësore. Po, po përvoja po. Njeri nuk ka veç për sot edhe për nesër, po duhet me kon për një jetë njerit. Kur të po, poja. Jo, jo. Jeta e njerit e ka po, po. Tash nuk e di, këta të rit përpara neve na ka ardhë marre edhe prej prindve. Kur kanë bo llaf prind naj sen, rreth, rreth familjes e dush mu çu me dalë jashtë. Tash t'i hapë sytë që ty thet jo jo thet. Unë e bëj çka du me, me, me nusën tem. Qa ki me thonë? Aty njëherë ju ka ardhë marre, na ka ardhë marre neve, na s'kemi mujtën me folë në sy prindve. Jemi çu, kemi dalë jashtë, a kemi bo diçka tjetër, pa marrë parasysh, po s'ka pas, përpara nuk ka pas, tashti, tashti pa dojnë që ashtu të rritë pjo duket zëra ma mira. Pjo pilqejnë ma mira, edhe... E ty qysh po duket ma mirë? Mu, mu ma ke... Ja, ja... Ma herët a kom për qëtë puna kom ma mirë. E ka majtë, pa marrë parasysh, ja ka, ja ka feju baba, a ka mirë, a keqe, e ka majtë. Ka jetu me qata. Edhe në pas pas gruën e keqe, shembull dobt se keqe, gjynah mi thonë, dobt I ka pas miqtë e mirë, hatri miqve, a dush me majtë gruën. Po tash ti ka ndryshuar. Po edhe miqtë, miqtë i pas pas dobt. Dush me... Allah i kanë majt njerëzit. Po një pas pas gruën e mirë, miqtë e dobt, hatri gruës, edhe miqtë i kanë nderu. Po, po. Apet shkojnë do sene me po. mirëkuptim, me Tash ti nuk, ja nuk pa di unë, për që tash nuk pa di unë me qita t'rritun, s'muj mu pajtu, vëlla. Nuk muj mu pajtu. Ka ndryshu shumë ka ndryshu senet. Telefonin, baca Haki. Ka ndryshu senet, tani besa dhe tash në atëherë nuk kem shkru me, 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 me gratë huja, nuk kem shkru, as kem fol, as një, një, një mizatet me një grue t'kojshisë, në pas të folë e ljo dhe kem gërmu s'kyti, e ja baca dhe kem hecën tash Folin me gratë huja, folin me vajzat huja, gratë folin me djemt huj, me njerëz të huj, e tash çka pa di gjone, zëra dhe dashuria ma e madhe, çka pa di gjone, që të pa shkatërrohen njerëzit. I nderum ty edhe po të nimojshin edhe nipat e... Po, tash ti këta erdhen pi shkolle, Po? Ajo është në vitin e parë në gjimnaz, është në Malishevë, mm -hmm. kjo është në klasën e nonë këtu në shkollën tonë, Afrim Krasniqi, Edhe vinë ta i nimojnë gjyshit qështu. E, a po pritojnë? Ja, nuk pritojnë, nuk pritojnë, janë papritushëm. Edhe me mësu, mësojnë, po edhe me pritu, nuk pritojnë. Vinë, nimojnë te lopët, nimojnë, çka të kom punë, nimojnë. Edhe kur t'i kositi livadhet, vinë, nimojnë, mi tubu dujt e krejt. I grahin traktora, Bravo i Ju grahin kjerë krejt. Ditë sodit bacë pak rinia u distancu prej punëve të bujqësisë e blegtorisë. Po zara, këta rinia kanë shku shumica jashtë kanë metën pak, e këta zara po na shohin neve, e po na shohin që pa hekum keq, e tani pa vinë me na ndihmu ka pak. Ama shyqyr edhe po, po mirë. Po edhe po. të njëjtën kohë, unë njëna prej arsyeve i nderum që unë e bëj, bëj intervista me fermer, me njerëz që merren po. me punë bujqësisë edhe blegtorisë, është që me i promovu sa ma shumë njerëz punëtor edhe të ndershëm. Po. Se nuk o marre me u kujdes në venin tonë je, me u kujdes për lopë, për ja, uh, dele, ja. për tokën, a pe din është diçka shumë, është punë e ndershme. Çka të punojsh në punë tonë, pa po çka. Çka të punojsh në punë tonë nuk është marre. E vërtet. Edhe pleqt kanë thonë përpara s'është marre, është me vjedh, marre o me shku në sene të këqija, marre o me bo naj sen të keqe. Se nuk o marre me punu në fushë tone, në shpi tone. Mu më prek pak edhe që kjo pjesa që për shembull ti e the në këtë rast për një të njohur tonin, që është mërgim edhe kujdeset për shembull punon me një firmë ku kujdeset për kuaj. Po, edhe po, ja, po shumë të tillë që, që punojnë do me thonë punë bujqësisë në Zvicër, në Gjermani, në po, shumë vende. Edhe për që ata do të me kuptu që edhe në venin tonë, Në Kosovën tonë është shumë mirë me punu. Po unë e ceka, unë e ceka ato që pa marrë parasysh, çdo njoni që shkon, si jashtë, si ku shkon, ai ka me punu një punë. Fiks, po. Ka me punu. Mas punoft në kuala, në lopa, ka me shku me punu në ndërtim. Po dikush punon në ndërtim, dikush punon në kanalizim. Çdo, çdo një që ja shku jashtë, ai pa punë s'un jeton, ai punon diçka. Jo veç jashtë, po edhe këtu në Kosovë. Po edhe këtu në po- Kosovë, pa punë s'mund me jetu. Nuk, nuk po, është punë, Po ma mirë është me punu, ma mirë është me punu në shpi tone si me shku me punu dikun tjetër. E vërtet, edhe... Ma mirë, edhe, edhe e ki ushqimin, e ki bio, e pregatit n'shpi tone. E din çka han. E din çka han, nuk e ki vesvese, unë Thash që pi 85-ës, 8-99-ën në gurbet. Na atje kem pregadit vetë, se atëherë a kom marre me thonë babës pi marr fëmin, pi marr gruën me veti. Aj, Zot runa, po s'ki mujtë hiç. Na, kush i ka pru fëmin atëherë, unë e di që i kanë prunë 99-ën e 90-ën i kanë prunë vishin dikush aty këtu rrallë, ka pas shumë. Me i bishin gratë e fëmin theshëm, na kena folë fjalë dyta atëherë, ku i kanë pru, a s'patën bukë atje me hangër në Kosova? Se a ko koha qasisoj, koha qasisoj a ko, e tashti, tashti pi marrin, si pa shkojnë kry vitit, pi marrin fëmin, pi marrin gratë, pa shkojnë. Tash edhe atje standardin, e kanë pak ma të mirë edhe, edhe djemë tonë. Po, po, se, Shëndetësia, arsimi. Shëndetësia, tani, tani edhe atje jo pregaditin bukën, gratë, e sene, fëmini, i shkollojnë, tani janë, po, janë. Rrogat pak ma të mira, ndoshta. Për rroga, jo që ku me ditë se nuk ju jesin, edhe aty nuk ku me ditë sa, po, po. se ka me pagu banesën, rrymën, bërllokin, Kiri, sigurimi, eja, rrogat pak ju jesin. S'ka rroga, se atje ma të mirë, po o puna që sigurimi ma i mirë atje. Pi sigurojnë fëmin, pi shkollojnë fëmin.